Shqiptarë t'i lojnë gratë me vendua sa ti me full me mishtë. Ta një gratë jenë pak të rauna për t'kallëzit drejtë, da jetë ti ngullë sujt me një qesh, me që aty një qenë të lashët i bën, një qesh me ashtrajt janë i. A mu ba një sa mirë ko me dollë. A jeti aje historioni për një mesë, jem një fash më klani tjetër e bëm përzit. Jo mëre qëfar e historionit hamomit, nuk jo mëre qëfar historionit. Qërë edhe që tjetërën se edhe ki tjetërën po du me thire në telefon, veç po du me të kalëzu ty edhe opinionit, qëfar e dala veregjia në mjeshtrit? Që pe thiri këto? Qërë? Qërë? Zvanë. Si një asë e ndidhe, do me thonë, ma ka bo bëllëka numër. Ja, mërën pikap e lashtë të mu, së telefonin së të jashtë. Që, të rajtësht? Së të ma të shrejtë. Pakë me vetë dy herë të rajtësht. Qërë e këtë thiri ki tjetërën apet? Ajtë përvojëzë. Që e hini, Allah Ragep, që bone me që të fusën e api bjen? Po e mora, që të inëzitje në qëtë, veç edhe që të shinat këna ufit edhe për 4-5 ditë kryet kejtë. Dë me thonë para vikin dhe di ki goti. A penino, vëllo? A një dhe super, për të kryi ka qëtash. Po jo më reqë varetja, e ku pëtove që ndodhi. Kë gujën e nuk e ka qilë. Tjetër, së kërë më konë të fullit tjetër kush me zote këtina. A janë në 4-5 vita që e kanë një zonë dhe një fityra, nuk e di, a hapu në magjia, a qapë di veç, mu më ka hupë e tupi që... Zotë nere botë. Ta për një pytje, sot pun i ki të aranjume për momentin? Allah, ju sa një 60 banisa i kam të godita. 60 banisa? Po. A një mirë me bereqet. Po, po mirë. E kështu kapacitet, po mënej, sot pun të ori ki... Veç vetë. Po veç vete, po në e dhe një nipë e marrë adin, kështu mas ditës, e në para ditë po nën pësëdaj, e ta një marrë të prejmë të shtu në dilë, një mën ka pak, ja lopu ka pak, ka për të qyrë. Ju sa punëtori keni më falë? Na i kena 2000 punëtori kena. 2000 i kena na adin, e dhe punojmë fatë, aj si më stja kriti kena banese me 2000 punëtori për një muje. Në të mua të kërëzja. O, e zëtë e një, për kërë këmë fullën e me këta dy, dhe këtërën fa u që u konë në mëdë atëherë. Qa që mëti, dhe më thonë lillera u konë e këna posë këto, ja që të dyjo vendimetore, ja që të dyjo vendimetore, dhe i na prënën pubënën këtë pëpëli më qëpu. Qa të pëmë do këtë, këtë pëpëli këna morë në thu. Ta shkete për harë ujna kështë këllë këtë të vishtë. Që të pëmdo këtë? Ja, ja, dhëtë që dhëtë njëri me nejtë që dhëtë me posë adin pak sober, adin edhe pak më smugut, adin se kryen punë se njëri adin në qitë ftyre kam, dhëtë me posë pak besë edhe këtë qitë ftyre kam. Kë? Jesë për një, nuk për një. Po si me njëftë mu, si me njëftë to adin njëjtë, se na një jemi që 26 ditë. Pa ditë. A vështë më këtëj, këzët një është ka në kuat që 4 vjetë ka fillu me njerë pas pandemis me rënëvu banesin dhe halo së kanë kry punë të. Po sober dhe të me posa. Sober? U, se qëre, për shafullën të kalëzën e këm njësh biznisin ta me sober, adin. Aha. Une me një kompani tjetër, ja për ta njësh shtë, adin, një më konë punëtëri thjesht, adin, një më konë që të këmë fshi nëj talash, nëj këmë vojtë, diska këmë një mundë më në tem, ka erë në qeshin. Adin, për aj prënore, ku këmë punë më nëj në këtë dike që kitë punëtët i morë për meje. Se s'ko lidhe, adin, dërunja i keqë, a i mira, o bënga, o qarra, është, ah, a për këpëtën. Êshtë të kërje sinqerti me klient, ata një që të vjenë puna, adin. E, s'po të këptoj, adin qysh, je të folë qëtash për parime, për sinceritet me klienta. Që kë ki një klient, i cili po ankuat, i cili ju ka kontraktu, që 4 vjetë, edhe jo pas ka bo pagesën në përmjet bankës, edhe ende, a cash, a? Cash, a kështu. Cash, edhe, alo, sa këni kry punën. E ti po folë këtu, live në studio me neve, për parime, për sinceritet, edhe qysh mu lidh me klientin. Ja, më përfulli për para 20 vjetë. O, leti para 20 vjetë, për mënej? Ja, ja, për në që të përdu me dollin, përdu me dollin të që të punë. O, zëtë njëri është ka përnën me qira, në fakt një me qira është ka përnën të kunat, ha? Dhe më thonë, nuk është në banese në vetë. Po, a një dhe ka dalë se në rrugë në këtë këka, dhe në të këka në banese të kunat, e lë qërë në këtë të vlohë për të kunat, ha? Vlohë dole jashtë për i dore. Edhe kunota e nuk është do me thonë të banu të Radmila e Milatinit, a pëdim.
Pashtë të ku nota e vetë, kur që nuk buhet pretë pak, e i këtë banisa i buhet film edhe në banis të vetë. Loj mirë kom i dollë. Që shumë me film. Po me film kom i dollë e loj. Rolaj pretë e këtë. Atë në këtë nuk e dim, bazenit shumë të dollë, so mirë e këna i di. Shumë. Qare bazenit e mërë në komposën e bazenit? Kuaj bazenit? A ju a? Ki bazenit, a këna bu me projek. Nalë të ki. E ka posë në nalë. Në shfarë në të mërën e jam 4-7, për e mi e kam e kote në tit. Po, dheve s'ta kë nalë shumë kështë në gjoma, më duket. Të edhe më s'ta rrujnave që më nësën, tri herë më ka këtuj kë zhinga, në përdim. Nuk e gënuet se tash. Ja, ja, veç e pak. Nuk i takë më këthyjë në, për i ke këthyjë vetë. Se e ke motë e keqë. E ka në motë e të rimitër, e që thashe ma erët e kam për unont, tani e gjonë, s'ja ve zike kërë e ka. Vete e ka në këthy. Po, veç ta s'pe kam parasirë, si për shambë dhe banisat në për njësej.